Mirë se televizioni Festina, përshëndetje dhe mirë se në emisionin e radhës Festina Sport. Edhe kjo fundjavë ishte mjaft e ngjeshur me ngjarjet sportive. Skuadrat e qytetit tonë, sidomos ato në handball, shkëlqyrin me rezultate pozitive, ndërsa skuadra e Ferizajit arriti fitoren ndaj dy korrikut. Për çudi, skuadrat e voleybollit nuk arritën asnjë fitore gjatë kësaj jave. Për këto ngjarje në vazhdim të emisionit pas bllokut të marketingut. Kompania ndërtimore Brandinvest Ferizaj. Brandinvest që tani më po jep pamje të bukur qytetit tonë me ndërtesa me apartamente dhe banesa të përbashkëta. Pas një dyshim, komplekset banesore nga Brandinvest e bëjnë jetën më të sigurt dhe më të bukur. Brandinvest po jep qytetit një ikonë ndërtimi duke respektuar planin urbanistik. Investo për jetë. Erdhi momenti kur freskinë e limonit u asjellim në shishe të ujit Miros. Rrit imunitetin, ndihmon në humbjen e peshës dhe ndikon direkt në detoksimin e organizmit tuaj. Uji Miros dhe limoni, kombinim perfekt për trupin tuaj. Falënderit njerëz sponsorëve tanë që janë ala të emisionit. Këtë javë u zhvillua dhe java 25 e BKT Superligës së Kosovës në futboll. Ja rezultatet komplete dhe tabela e klasifikimit. Ballkani shënoi fitore Binse ndaj Feranukilit 6-0. Prishtina ishte më e mirë se Ulpiana me 2-0, ndërsa Drenica u mposhtë nga Malisheva 2-3. Dugagjini dhe Drita ndan pikët duke luajtur baraz 0-0. Po ashtu dhe derbi i kësaj jave Xhilani dhe Llapi u ndan me barazim 1-1. Ballkani është i pari me 51 pik, i dyta është Xhilani me 48 pik. Drita është pozitën e tretë me 43 pik, ndërsa Llapi është i katërti me 41 pik. Prishtina, Malisheva dhe Drenica janë në pozitën e 5, 6 dhe 7 me 32 pik. I teti është Dugagjini me 26 pik, Ulpiana është në pozitën e 9 me 23 pik, ndërsa e fundit është Feranikili me vetëm 11 pik. Sot klubi i futbollit Ferizaj ka zhvilluar ndeshjen e radhës kampionale me klubin e futbollit D Koriku nga Prishtina. Në fillim të ndeshjes, klubi i futbollit D Koriku ishte në epërsi me rezultat 0-1, ku dhe kështu përfundoi pjesa e parë. Mirë po pas përpjekjeve të shumta, klubi i futbollit Ferizaj arriti të shënoi fitore me 2 gola në pjesën e dytë të ndeshjes. Golat u shënuan nga Floren Berisha në minutën e 66. Dhe Egzon Shabani në minutën e fundit. Kështu duke i siguruar fitore klubit të futbolit Ferizaj. Klubi i futbolit Ferizaj vazhdon të mbetet në ligën e parë të futbolit, grupi B. Klubi Endbolli Kastrioti Meshkujt kanë shënuar fitore mjaft të rëndësishme ndaj Tërepçës 35-29 dhe dal nga dal po e komponon skuadrën e tyre. Në konkurrencën e femrave, klubi i Endbollit Ferizaj në poshtë i vjosën si mësafir me shifrat 14-33, ndërsa Kastrioti arriti që të shënon fitore në Gjakovë ndaj Shqiponisë me shifrat 39-37. Ja rezultatet dhe tabela komplete në të dy konkurrencat. Kastrioti Tërepça 35-29, Vllazni Miravecë 28-30 dhe Besa Fam Gaz Prishtina 44-27. Tabelës e klasifikimit i prinë Besa Fam Gaz me 20 pik, i ndjekur nga Prishtina me 33 pik në pozitën e dytë. Trepsha është e treta me 27 pik, ndërsa Ravovecë është i katërt me 26 pik. Kastrioti është i pesti me 21 pik, Vllazni është i gjashti me 17 pik. Ja dhe rezultate komplete në konkurrencën e femrave. Shqiponia Kastrioti 37-39, Vllaznimi Ulpiana 37-26, Vjosa Ferizaj 14-33, Vushtria Prishtina 24-27, Samadrexha shënoi fitoren ndaj Dritës 32-18 dhe Istogu Jusuf Gërvala 30-20. Tabelës e klasifikimit i prinë Istogu në vendin e parë me 32 pik, Prishtina është e dyta me 28 pik, në vendin e tretë është Vushtria me 26 pik, Ferizaj është i katërt me 24 pik, Kastrioti është në pozitën e 5 me 19 pik, Shqiponia është e gjashta me 18 pik, Jusuf Gërvalla është në pozitën e 7 me 12 pik, vendin e tretë është për Vllaznimin me 10 pik, Samadrexha është e nënta me 9 pik, Vjosa është në pozitën e 10 me 8 pik, Ulpiana është e 11 me 4 pik, si dhe e 3
Ferizita e përmbyll tabelën me 0 pik. Kthehemi në voleybol në Superligën e meshkujve. Skuadra e Ferizajt u befasua në Tirandë ndaj Golden Eagle Tiranda duke humbur 3-1, ndërsa Peja mposhti Lubotinin me shifrat 3-0 dhe kjo ishte paraqitja më e dobët e Lubotinit në këtë edicion. Fervolloi ka humbur në udhtim ndaj M Teknologjisë me rezultat 3-1 dhe ja rezultatet në të dy konkurrencat. Drita Skënderbeu 3-0, Lubotini Peja 0-3, Golden Eagle Tiranda Ferizaj 3-1. Tabelës së klasifikimit i prinë Peja me 37 pik, Ferizaj është në pozitën e dytë me 31, Lubotini është i treti me 28 pik, Drita është e katërta me 26 pik, Golden Eagle Tiranda është e pesta me 25 pik dhe Skënderbeu në pozitën e gjashtë me 12 pik. Në konkurrencën e femrave, Skënderaj Feronikeli 3-0, M Teknologji Fervolej 3-1 dhe Fuç Kosova Drita 0-3. Tabelës e klasifikimit i prin Drita me 39 pik, Fervolej është në pozitën e dytë me 32 pik, Skënderaj është i treti me 30 pik, M Teknologji është në pozitën e katërt me 28 pik, Fush Kosova është e pesta me 21 pik dhe Feronikeli përmbyll tabelën me vetëm 10 pik. Të nduruar miq në emisionin Festina Sport, në pjesën e veçantë të këtij emisioni kanë ftuar edhe mysafirin e radhës. Është pra kryetari i Federatës së Ping-pongut të Kosovës, njëri të dhënëtari i Komitetit Olimpik të Kosovës. Fjala është për zotin Jeton Beçiri. Kompania ndërtimore Brand Invest Ferizaj. Brand Invest që tani më po jep pamje të bukur qytetit tonë me ndërtesa me apartamente dhe banesa të përbashkëta. Pas një dyshim, komplekset banesore nga Brand Invest e bëjnë jetën më të sigurt dhe më të bukur. Brand Invest po jep qytetit një ikonë ndërtimi duke respektuar planin urbanistik. Investo për jetë. Erdhi momenti kur freskinë e limonit u asjellim në shishe të ujit Miros. Rrit imunitetin, ndihmon në humbjen e peshës dhe ndikon direkt në detoksimin e organizmit tuaj. Uji Miros dhe limoni, kombinim perfekt për trupin tuaj. Miqë e televizionit Festina Sport, ju paralajmërova edhe më herë se në emisionin tonë kam dënën ta kam edhe kryetarin e Federatës së Ping-pongut të Kosovës, gjithashtu dhe anëtarin e bordit të Komitetit Olimpik, zotin Jeton Beçiri. Jeton, përshëndetje dhe mirë se erdhën në emisionin tonë Festina Sport. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi vërtet që të kemi këtu, edhe pse do të bëjmë pyetje rregullisht sa i përket sportit dhe në veçantë ping-pongit. E si po ecin punët tek Federata e Ping-pongut të Kosovës? A jeni të kënaqur me rrjedhën e kampionatit, gjithashtu edhe me cilësinë në ping-pongin e Kosovës? Po, faleminderit për pyetjet, Mani. Unë jam tani 2 vite në Federatën e Ping-pongut të Kosovës, në pozitën e kryetarit të federatës. Sigurisht kushtet pandemike kanë ndikuar jo vetëm te ne, por te mbar federata tjera sportive. Sigurisht kemi arritur që pasi sporti jonë është pak më fleksibil, pak më letë për organizim, kemi arritur përkundër kushteve pandemike të organizojmë gjitha garat pothuajse, kemi modifikuar pak sistemet që lojën e çifteve ta eliminojmë që mos ketë kontakte, po sigurisht jam mjaft i entuziazmuar në këtë pozitë, sepse kemi bërë një ta quaj ashtu revolucion demokratik e transparent, kemi ndryshuar një statut e kemi bërë sipas praktika më të mira botërore dhe kemi lëvdata edhe nga Federata Botërore për këtë gjë. Ajo që më bën më shumë të gazlym është që për këto 2 vite jemi rritur 35% në aspektin e antarësisë, numrit klubeve, të sportistëve, që është një sukses që na bën krenare dhe na jep motiv për me punu edhe më shumë tani. Normalisht kushtet pandemike kanë qenë ato, mirë po ta bilet e ping-pongës shumica e njerëzve kanë në shtëpi, mund dikush të bëjnë aktivitetin me ping-pong, mirë po normalisht i garat janë më interesante, mirë po Federata Ping-pongët është shumë e angazhuar me, dhe kini kam brejtë dhe unë vetë pasi që kam qenë shumë herë në tubimet e cilat i kini pasi jo, dhe me të vërtetë kini shumë angazhim sa i përket federatës. Nëse dikush do të më pyeste se sa ka angazhim federata e ping-pongit, nuk do të tha kisha besuar,
pasi që edhe vetë tani jam bindur. E mirë po, sa ka kushte për të zhvilluar lojën e ping-pongut në Kosovë? Po e filloj për pyetjes fundit, se është ma karakteristike, kushtet janë limituese. Çka i bjen ajo? Që çdo ditë klubet po na informojnë që nuk po kanë mundësi me u zgjeru, me tavolina, me infrastrukturë dhe po detyrohen shumë prind me i kthy mbrapa. Që i bie se kemi rini të interesuar, kemi prind të interesuar, por kushtet aktualisht po na limitojnë. Ne jemi detyruar me i shfrytzu palestrat aktuale, shkollat aktuale dhe nuk është që kemi arrit ndonjë stad zhvillimi profesional që të kemi palestrat tona si cili klub të ketë infrastrukturën e vetë, gjë që është e pamundur. Por sigurisht ne jemi shumë falendërues me partneritetet lokale, kuvendet komunale, drejtoritë e sportit e ato të arsimit, që po na mundsojnë me zhvillu këtë sport, me masovizu. Dhe këto dy vitet e fundit, përveç dy qendrave garuese që i kemi pas Prishtinën edhe Ferizaj, Ferizaj ndoshta është më qendër më kryesore, po 80-90% gjithë kalendarit të garave, po. Që është rreth 70 aktivitete në vit. Kemi arrit që edhe me sponsor tanë të pajisjeve ndërkomtare të kryojme tri qendra tjera, sa dhe kemi edhe Prizrenin, Pejen dhe Vushtrin, që është emisarë për komunitetin tonë, sepse kjo nga ka mundësu, përveç numrit klubeve, atë që thash ma herë 35%, ne nga 4 liga sa dhe kemi 9 liga. Kështu që është një punë e mirë, është një angazhim fillimisht prej klubeve, sepse klubet e ne janë vedisune në vedi më të lartë, kanë antarësimat të madhe dhe federata po bashkëpunën në partneritet në ngusht edhe me komunën dhe me klubet që me i furnizu me pajisje dhe me atë rekën që me komunën të sigurojme dhe palestra dhe kushte për strevitje. Unë kam parë dhe klubin e ping-pongën në Prizren, kam qenë me një aktivitet, mirë po i kam parë të strevitë në atë pjesën e shikuzve, këtë e kom parë tek klubi i ping-pongut në Prizren, sa është e vërtetë asaj për këtë kushte që po nën skuadra e Prizrenit atje. Nuk ka rastisht ajo, por atë pas ke spikat një informat shumë interesant dhe po më vje habi pak me ndëgju prej teje, është një problem 20 vjeçar që ka qenë Prizren, kanë ushtru në pjesën e hallit, koridorit të palestrës sportive, sikur që është kjo Bill Clinton në Ferizaj. Po çudi është se ata kanë arritur në atë hapësirë jenë më të mire sot në Kosovë. Dhe kampionat janë me atë pjesë. Janë kampionë në fuqi dhe janë e ardhmja aktuale e Kosovës, që na bën me undi mirë, sepse ka talent dhe sportist shumë në nivel rajonal. Si kryetar, këtë gjësë apo e kom hasë, kom marrë iniciativë, jam taku me kryetarën e kuvendit komunal, kemi bo angazhimet tona, ato lëbimet tona që me tregu që një klub kampion Kupës Tërvit. Në fakt, për këtë klub, atë që madhe është bo kjo qashtë, sa që edhe filmi Pa Vend ka dalë prej kësaj situate, një film që ka bo jehon edhe Federatën Botërore, po ka qenë edhe kandidat për çmimet më të larta si ai i kanit në Francë. Sot klubet Prizrenase i kanë zgjidhur këtë, i kanë tri qendra, i kanë dy shkolla, edhe vazhdojnë të posedojnë atë koridor si rezervë në rrasë se do një preshkolla prenovohet apo diqë të tilë. Po, më vje mirë që kuvendi komunal dhe detyrit e sportit e kanë marrë shumë seriosisht atë problematikë dhe mena një periullë dhe shkurt kanë dediku dy sala të shkollave të cilët i kanë dihun këto klube vendase. Që kanë bërë një gjithë shumë të mirë, sigurisht. Sigurisht. Kjo është për dhe për të mirën e qytetit të tyre. Për pas kampionatit të regullë, tani me keni filluar sezonën e garave për ligët e juniorve U17, më duket, tashmë e reja. Na të regoni pak për ecurinë e këtyne garave dhe e interesimin e skuadra në këtë garë. Po. Me faktin që jemi rritur 35% në antarësimin e përgjithshme federatë, me numër matë madhë klubeve edhe të rinisë, duhet potencu që 8 klube të reja të femra vazhdrisi këto 2 vitet e fundit. Edhe kalendari jonë është zgjeruar nga 4 liga sa kanë qenë standart në 9 liga të ndryshme, kryesisht i dedikohen edhe grupë moshat të reja. Dhe duke di që ne kemë një kalendar të ngjeshur, ashtu si që the, ndoshta jemi prej pak prej federatave tjera që jemi me këtë orar të ngjeshur. Ne i kushtojmë vëmendje grupë moshave si pas moshës duke fillu nga 9 vjetë, 11, 13, 15, 17, 19, 21, senior dhe veteran. Dhe me thonë është një seri e grupë moshave që ne
koncentrohojmi me promovu me zhvillu sa më shumë nivelin profesional, sepse aty është bazamenti i sportit. Dhe sigurisht në njërë paralele qëtuneve djeleve e kemi rarin aqë të njëshër sa që qëtuneve mund kemi kampionate individuale sikur ato që i keni hasju, i keni përcjell, për shka ju falendroj, sepse është një nderë dhe krenari që ndeshjet tona të transmetohen edhe në televizion. Do dalmi te kjo pyetje pak më vonë. E mirë, po sa te këto grup moshat kanë vrejtje dhe në ping pong të luajnë disa persona, mos tam plec, si gjynash me tam plec, mirë, po dhe 70 vjeçar kom pa të luajmë një turnir, që është diçka jashtëzakonshme. Po, kjo është e bukur e sportit ping pongut. Në kalam mbresa i ajaj turnir i Gani Malukut, po, që është mbajt, kanë ardhë dhe pjesë marës dhe do të të ka pasë mosha vërtet të shtyra mirë, po diçka ka qenë diçka e rëzë konë shpër. Turneo Memoriali Gani Maloku bëhat në Ferizaj në ndirë të përkujtimit ish aktivistit Gani Maloku dhe kryës isha i turneo e ka organizohet për grupë moshat veteranve. Po, do me tonë edhe... Po, aty të është ta më lidhë se kom parë, po. 29 janë kategorit e ndome, 50, 59, 60, 64, 65 dhe 69, po kemi ne në federat të regjistruar edhe sportisë aktiv 80 vjeqarë. Edhe ajo është e bukura ping-pongut, sepse mund të shifni, edhe nuk është për habi, sepse njëta ndodhë edhe në Evropë, të shifni një 7 vjeqarë duke luajtur kundër një 70 vjeqari. Është diçka e jashtëzakonshme, me vërtetë. Për pas garave ekipori, u keni edhe garat individuale, të cilat të para dy javë janë mbajtur edhe pra dhe garat individuale U21, Kupa të Mëdhe Shega Shanit që ishte fituesi, por ashtu edhe Fati Karabagjaku. Karabagjaku ishte fituesi në këtë turnir. Na tregon edhe se sa një të kënaqur edhe në mënyrë individuale të në këto garat. Pai talentet që i kemi sot në gjeneratat e reja, nuk i kemi pas asnjëherë në historikun tonë të sportit ping-pongut në Kosovë. Fati Karabagjaku veçma është i dëshmuar, sepse a i qysh në grupë moshën e ti si kadet, a i ka rritë rezultate në senior me grupë moshët kadetve. Dhe është një talent që përna përfaqëson kampionatet rajonale dhe ndërkombëtare me shumë derë dhe shumë knaci me përcjell atë qumë. Sigurisht Shega Hashoni është një talent tjetër i lindur në qytetin e Ferizajt, e cila po ashtu... E ka moshën e re, 16 vjeqare, por... 16 vjeqare, por ajo është kampione shumë fish për mini kadet, për kadet, për junior, për unisteni, edhe ka qene edhe... Përfaqësuese e Kosovës gjithësësi, po edhe nën kampione e Kosovës për seniore me moshën e saj 15 vjeqare, që është për shdo lavdar. Sigurisht, këto rezultatet këtyre dyve që u potencuan, kampion aktual unisteni në Kosovë, janë rezultatet një angazhimi profesional dhe të dedikuar të klubeve prej nga vinë, është një punë e mirë që bëhet nga trajnerët e këtyre skuadrave. Që vinë, po. Në qëfar nivelli ka rritur ping-pongu pas luftës dhe në më tani? Dhe a ka tani talent për garat e ndërkombëtare? Pa i ping-pongu nuk është në atë nivelin e kënaqëm që ne synojmë të arrijmë. Sigurisht, ping nivelli dhe profesionalizmi, dedikimi, masovizimi është shumë më i lartë se gjatë periudhës 99. Kemi përveç masovizimit, kemi edhe rezultate të mira edhe në arenën ndërkombëtare. Në turnet rajonal, zakonisht në gjysmë finale, sportistët tonë arrin pothuajse në gjithë turnet rajonale, dërsa kemi korë edhe në të kaluarën edhe vendin e parë në garat ndërkombëtare të juniorëve në Malt, edhe ekipore dhe individuale, si dhe disa rezultate rajonale të Ligës Ballkanike, dhe ne synojmë këtë vit edhe medalje ballkanike, për shkak se i kemi gjitha dispozitat për me marrë atë medalje. Këtu mund të shtoj që reprezentacionit Kosovës për kadete, ju janë bashkuar dhe dy vajza shqiptare që jetojnë në Minhen të Gjermanisë, edhe veprojnë në klubin Bayern të Minhenit. Janë vajza kosovare që janë regjistruar për përfaqësuesin e Kosovës dhe shpresojmë që edhe ato janë
aset i rëndësishëm që mund të sjellin shtetit tonë ton medalje ndërkombëtare. Në ndeshjet kualifikuese tani skuadra e përfaqësuese e Kosovës do të ndeshën e grupin C me Sadione, edhe do të keni si kundërshtar Norvegjinë, Islandën, Bullgarinë, Litvaninë. Apo çfarë prisni nga këto kualifikime? Në fund të muajit mars, respektivisht me 31 mars deri 2 prill në panagjyrishtet të Bullgarisë, përfaqësuesja jonë meshkujve senior do të garojë në grupin C. Me C, po. Po ndërsa përfaqësuesja jonë femrave do të udhtojë në Sarajevo të Bosnjës prej 1 deri 3 prill po ashtu dhe do të garojë po ashtu në grupin C. Janë kualifikimet evropiane për kampionatin 2023. Sigurisht femrat ka një grup pak më të ngjeshur prej 6 shteteve, ndërsa meshkujt janë në grup prej 4 shteteve. Tek femrat, nëse plasohemi në 3 shtetet e para, për cilat janë gjasat, ne vazhdojmë tutje mundësit për kualifikim direkt në kampionatin evropian. Pritni më shumë rezultate nga femrat apo nga meshkujt? Këtë radhë, femrat kanë mundësi pak më shumë, sepse marrin pjesë disa shtete që me nuanca janë disa të përapta, po disa Kosovë. Janë ma përpara, por që femrat tona viteve të fundit nuk i kanë ndërprej garat, stërvitjet, krahasim me disa shtete evropiane që kanë qenë pak të hipnotizuar 24 muajt e fundit, dhe vajzat tona ka një ngritje cilësie 2 vitet e fundit. Po shpresojmë që do të jenë të forta që të përballen ndeshjet. Në ndeshje kualifikuese, po. Gjithashtu në kohën e fundit keni mbajtur edhe kampionatin e përfaqësuesve grup moshave të reja në Deçan. Si ka shku puna atje? Për sa vonë keni qenë atje në Deçan dhe si ka shku puna? Në Deçan, në fakt kemi mbajt kampin e përfaqësuesve të Kosovës të ri. Me mini kadet, kadet, junior dhe U21. E kemi shfrytzu pushimin dimëror. Për arsye se ky kam zgjat 7 ditë dhe është e vështirë të organizohet kur ka proces mësimor të rregull, kështu që ne e shfrytëzojmë pushimin dimëror që është në gjatënorit dhe zakonisht atë vero. Një plan shumë i mirë për një gardë të tillë. Po, ka qenë një kamp shumë i frytshëm, 32 sportistë më të mirë në gjitha kategoritë e përfaqësuesës tek grup moshat e reja dhe 8 trajnerët e përfaqësuesës Kosovës. Zbashku me udhëhecin e kampit që është antari bordit, ka qenë një koordinim i mirë, ka qenë një angazhim, po ka qenë një orar i ngjeshur. Janë raportuar lodhjet mëdha dhe disa kam dëgjuar për to, po. Për shkak që jemi munduar të nxjerrim më të mirën, stërvitjet kanë filluar qysh nga 6 e mëngjesit me përgatitje fizike dhe pastaj me 3 seanca gjatë të ditës. Por shumë të efektshme. Një pyetje konkrete, sa është e vështirë të jesh edhe lojtar aktiv, gjithashtu edhe kryetari i federatës? Kjo, nëse drejton pyetjen për mua, është kënaqësi, është një dashuri e... Që s'u në largon. Që s'u në largon, sepse... Ku dësh që t'jesh, ping-pongin e është për ty? Ping-pongu është sikur hobi që mundet me praktiku gjithkush, sikur ata që mundon me luajt shahun, apo ndo një sport pak më atlet, sigurisht është knaci. Edhe të qenit lejtar, po edhe të qenit kryetari federatës, sepse i kam dy kënd vështrimet dhe mundohen të ajap dhe të implementoj ato pik strategjike që ndihmojnë këtë sport në Kosovë. Në qytetin tonë janë dy skuadre, klubi i ping-pongit Ahmet Hoxha dhe Gani Maluku. Sa një të kënaqur me organizimin e këtyre dy klubeve nga këndi juaj? Tash mund të them që në bazë statistikave të këti viti, nga këto dy ekipe me renome, me emër në sportin e ping-pongut kosovar, rrjedhin 8 ekipe të ndryshme, në grupë moshat të ndryshme, dhe numri i sportistëve që këto dy klube sot grumbullojnë në qytetin e Ferizaj, e te i kalon atë 100 e më shumë, që në një farë mënyre përbën mbi 20% gjithë ping-pongistëve në Kosovë. Sigurisht mund t'i admiroj dhe t'i uroj për dedikimin, për punën, për vullnetarizm që ata e shprehin në ngritjen e cilësisë dhe ofrimin e rinisë tonë ferizajase që të merren me sport. Koha është, mund të them, begi e gjatë gjatë ditës dhe
do të ishte një mesazh për prindërit që nëse jo në ping-pong, s'paku të zgjidhë një sport, sepse ka ku edhe për telefon, edhe për internet, edhe për mësime, edhe për gjitha. Apo më mirë themu ne, koha vlen para e ne s'kemi kohë për të humbur. A keni bashkëpunim me federata tjera, apo me shoqatat shkollore? Kemi bashkëpunim shumë të mirë me federatën e sportit shkollor, si dhe kemi marrëveshje të mirë kuptimit edhe me federatën universitare, e federatën e punëtorëve sportiv, po ashtu edhe pothuajse me federata tjera, para arsyes se krahas rolit tim si kryetar jam edhe antar i bordit ekzekutiv në Komitetin Olimpik të Kosovës dhe do e mas kemi takime pune me temën e sportit. Normalisht. Gjithashtu keni mbajtur edhe ligën mbarkombëtare apo më mirë të përbashkët ligën unike me Shqipërinë dhe apo vazhdon kjo ngjarje në shkëmbim të eksperiencave në mes dy shteteve? Po. Liga Unike Kosovë-Shqipëri është nënshkruar me 28 nëntor vitit 2020 dhe është fillu të implementohet nga viti i kaluar. Është përfunduar sezoni i parë vjeshtor. Tani do të tani do të kemi ndeshjet e kthimit në Shqipëri, po gjatë muajit, në fund të muajit maj. Dhe me këto ndeshje do të shpallen kampionët barkomtar ekipor tek meshkujt edhe tek femrat. Krahas asaj kemi bashkëpunim shkëlqyeshëm edhe me pjesën edukative tek aspekti i ngritjes cilësisë trenerëve, mbajtje seminareve ndryshme për antidoping, për administrim sportit edhe atet komitetit gjyqtarëve. Pasi një dhe antar i bordit të Komitetit Olimpik të Kosovës, cili është bashkëpunimi në mes të Federatës së Ping-Pongit dhe Komitetit Olimpik? Pa i duke qenë direkt antar i bordit ekzekutiv, nuk e shohim të arsyeshme që antar të bordit të kenë takime direkte me federatat ku janë antar e këtyre federatave në bordin ekzekutiv. Sigurisht ne kemi takime të rregullta brenda bordit të Komitetit Olimpik, dhe kemi shumë projekte dhe programe që po i harmonizojmë, qoftë në kuadrët të solidaritetit olimpik, apo në trekanqin e bashkëpunimit, solidaritet olimpik, federatë botërore, komitet olimpik. Bashkëpunimi është i hapër, është transparent, dhe mundësit e bashkëpunimit janë të pakufizuara. Kur jemi te lojrat olimpike, sa ka arritur i marshin sportistët e Kosovës me dy medalje, në Tokio dhe ajo në Rio e nga Majlinda Kelmendi? Sa kanë arritur i margjin të eksportistët kja? Është vështirë me e përshkru me fjallë. Po e them është vështirë, sepse një shtetë i ri si Kosova, me pjesëmarrjen e parë në dy olimpiadat verore edhe dy dimrore, në ato verore ka tregu një sukses të jashtëzakonshëm, duke u kurorizu herën e parë me medalje të artë, e herën e dytë me dy medalje të arta. Unë e kam qenë prezent në Rio 2016, sepse në atë kohë isha shqiptari i parë që ndonë drejtsin pa tjetër, këtu isha duke menduar të abe këtë pytje dhe po e vazhdojmë këtë pytje bashkë. Po, dhe po e thamë, është rëndësishme sepse unë isha duke ndonë një drejtsi të rëndësishme në ping-pong, gjysmë finale Korea-Gjermania, edhe pasi mbarova, po njoftohem prej gjyqtarit arbitrit suprem të lojrave olimpike që këtë ndeshje që ndava drejtsin 55 milion njerëz e kanë përcjell online dhe kanë pa flamurin në Kosovës dhe përfaqësimin tënd, po edhe ma dha dhe një lajm të mirë që po të njoftoj se si e ngjarje sepse ke ndarë drejtsin, Majlinda e kori suksesi më të madh historik me medalje të artë edhe u bë buja aty u bë një gzim me nga një pije në zyren e arbitrave ndërkombëtarë. Deri sa disa kolegë nga India ishë mbetën të habitën, sepse ata donin me e perceptu si është e mundur një shtetë i ri me më pak se 2 milion banor me marrë medalje të artë para Indisë, e cila ka kalu 1 miliard banor dhe ona me ato peripetit tona historike o mundova shkurtimisht me e tregu. Sigurisht është rezultati magnetshëm. Ka qenë ndërë për juve që e këni qenë normalisht? Një ndërë madhë, sepse ajo të bankë krenor në gjithdo takim ndërkomtar, ti automatikisht je pasqyre asoj medalje, sepse je nga Kosova dhe
gjithë rezultati I Kosovës ndërlidhet me ato medalje të arta. Mendoni se ka përfunduar ndarja e drejtësisë nga ju, pasi që jeni kryetari I Federatës së Ping-Pongut, apo do të vazhdoni me gara ndërkombëtare kur t'jeni të ftuar? Po. Une jam I gjithanshëm, mundohem me pas një orar të koordinuar dhe një agendë aktive, që të jem aktiv në gjitha fushat. Duke e marrë pozitën e kryetarit federatës, nuk është që kam menduar të vazhdoj aktivisht, mirë po partnerët ndërkombëtar nuk po më lejnë të jem pasiv në këtë fushë. Ishte një ngjarje shumë e madhe në Selanik të Greqisë në shtatorin e vitit kaluar, dhe ngjarja kishte rëndësi aq të madhe sa që pranova telefonata që të jem pjesëmarrës për shkak rëndësisë një gjatë që e pranova sepse edhe ishte afër 4 orë me vetur. Po sigurisht si vjet është Universiada botërore që mbahet në Chengdu të Kinës, edhe aty është e njëjta situatë. Nevojiten po them kushtimisht 20 gjyqtarë më të mirë për shkak rëndësisë dhe Federata botërore po bën çmos që të ma tërhiqë vëmendjen. Ka menduar për ju e. Nëse do të bëhet një protestë, e di që një pankar do ta kesh duam angazhim, sepse nuk kry pankarin jetë në Beqiri. E mirë, po tani, po talë këtu, pasi që tani në Lojrat Olimpike Dimërore, Peking 2022, keni qenë edhe pjesë e delegacionit të Kosovës. Na tregoni pak për lojrat si kanë shkuar në organizimin tek këtu. E mirë po e kam parë një gjë të tillë që nuk keni ne duar kryq, edhe keni pas takime me shumë njerëz të tjerë të Komitetit Olimpik të shteteve të tjera. Po, duke qenë antar I bordit ekzekutiv, ka qenë e obligueshme që një antar I bordit të nominohet në cilësinë e zyrtarit ndërlidhës për COVID-19 në këto lojra olimpike dhe mos besu ky pozicion nga Komiteti Olimpik edhe për shkak të përvojësime në këtë fush dhe ishte një organizim I atashëm une e përqej shumë edhe sportet dimrore dhe skijoj në gjdo moment që gjej ko e shfrydzoj kohën për skijim ishte një organizim I atashëm e shfrydzove pistat? Kemi pas nga 16 ditë sa kem qëndru, kem pas mundësi 3 ditë me nga gjysë ditë të shfrytëzojmë. Po tham infrastrukturë e befasishme, 8 miliard dolar të investuara 3 vitet e fundit në infrastrukturë dhe 4 miliard dolar në organizim të lojrave, rrëdhë 12 miliard dolar, me 28.000 vullnetar. Një gjë që ka qenë ndoshta jo shumë e dëshirushme për gjithë pjesëmarrësit është se gjithë pjesëmarrësit e 91 shteteve dhe po ashtu vullnetarët dhe gjithë antarët e lojrave olimpike dimërore që të zbatojnë masat e protokollit COVID dhe të jenë të izoluar prej pjesës publike nga Kina. Kështu që gjithçka ka qenë e izoluar, përfshirë aeroportin, udhëtimet, hotelet e dedikuara, masa strikt anti-COVID. Po, pasi që edhe trajneri ka qenë do të thotë në karantinë apo? Ka pas protokolle jashtëzakonisht të rrepta, por që janë zbatuar nga të gjithë. Sa I përket protokolleve të persona me COVID, autoriteti përfundimtar ka qenë Departamenti I Shtetit Shëndetësor I Shtetit Kinez dhe nuk është që është ka qenë mandati Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, por sigurisht ajo është bërë për të mirë në shëndetit të gjithëve dhe gjithë I kanë kuptuar ato masa, mirë po organizimi dhe ajo që më ka lënë përshtypje është mikpritja e popullit kinez dhe aty në 28.000 vullnetarëve e hapësirës televizive të dy sportistëve tonë, një hapësirë mediale direkte në televizionin publik kinez që ka 1 miliard shikueshmëri dhe të cilët pashtu janë falendëru emisionit dhe ashtu si që ka qenë një pitja mirë nga sportistët tonë është kërku edhe njohja nga shteti kinez në formën më të mirë. Sigurisht jam I nderuar me dy sportistët tonë që kanë paraqitë shtetin tonë në gara atje dhe në him parakalimin me flamurin e Kosovës. Albin Tahiri është një Kosovar që jeton në Sloveni dhe ka një bagazh dhe një përvoj të lartë duke marrë pjesë 4 disiplina. Po ashtu Kiana Kryeziu një 17 vjeqare e cila ka fitu normën dhe ka përfacu shtetin, është krenarëri e madhe. Të e pas parasysh që prej 200 e diçka shtetet, 91 shtete ku kemi hyrë dhe ne kemi qenë me normë olimpike. Po lidhën të aja fjala popullore që thonë një u dhe
Espun, jo keni shku për një mision mirë, po keni bërë një... Po, nuk mbet a bërgj me përmend takimet. Po, takimet. Krahas rolit zyrtarit ndërlidhës, kisha mundësin që të aranjoj disa takime shumë rëndësi. Kam përcjellon e, personalisht i kom përcjell. Një takim që më kalon Bresa është se para se të shkohet në Kinë nga kryetari i Komitetit Olimpik Gjermanisë, kemi pas ftesë të takohemi. Edhe këto kontakte në arenën ndërkombëtare ndërlidhen me sportin e ping-pongut, sepse kryetari i Komitetit Olimpik Gjerman ka qenë kryetari i Federatës Botërore të Gjermanisë, edhe Gjermanisë për dhe Federatës Botërore të ping-pongut për disa vite. Mandej kryetari i Komitetit Olimpik të Belgjikës sot do hiqet nga një legjendë ping-pongut, Jean-Michel Saiv, pjesëmarrës e 7 olimpiadave verore si sportist dhe një mik i mirë, po ashtu edhe antarja e bordit Komitetit Olimpik Suedis, e cila sot është kryetare Federatës Botërore, por edhe takime të tjera Këni si shfrizu, me, maksimalisht po, të tatë. Si me Thomas Bach, kryetar në Komitetit Olimpik ndërkombëtar, kryetar e Federatës ndërkombëtare të skijimit, disa kolegë në hotel aty kemë qëndru me të Kroacis, me Qekis, me Slovakis, me Lituanis, dhe sigurisht në mërëmja 2 dhe rinë 3 orë i shfrizonim për me bisedu për temat e sportit. Pas e që jemi në fund të emisionit, një pytje sa i për cilët në gjarët e ping-pongën nga televizionet apo nga mediumet këto qoftë elektronik apo të shkuara? Nëse ke fjallën për Kosovë, për Kosovë kam fjallën. Faktisht për cilën shumë vetëm me prezencë fizike, kove të fundit, dy viteve të fundit, për cilën edhe për mes mundësisë që Facebooku sot mundëson me fillu një sesion live. Sigurisht, në planin tonë strategjik, ne mendojmë që të kemi një mundësi për mes sponsorëve, si që shkujtesa, apo artë moshën, të kemi një kanal të veçantë në YouTube, njërë që të kemi transmitime sa më shumë, po sigurisht, sikur transmitimet dhe përcjellje gjërimet që janë bërë nga televizioni juaj kanë shënu një jehon të mirë, sepse ato ne kemi mund t'i plasojmë po ashtu në web faqet tona dhe apo në rrjetet sociale dhe janë përcjell me shumë kureshtje. E kam parë dhe kam marrë shumë komplimente unë me komentimin tim, pse ka qenë hera e parë që komentoj në ndeshje të ping-pongit, mirë po, kam marrë fjalën mira dihet shumë prej shumë njerëzve e aq më tepër prej adhuruesve të ping-pongut. Po shfrytëzoj edhe unë rastin me të komplimentu se unë e kam përcjell dy komentimet e dy ndeshjeve finale që keni bërë dhe ju me siguri keni shpirt sportiv, mbasi jeni edhe në këtë pozitë, këtu të besuar nga festina. Sigurisht, drejtori i vllaznimi nuk ma ka bën një tavolinë ping-pongit pak më të vogël, se sot pa tjetër që në fund të emisionit do të bëja një loj me knasimet madhe me juve. Spaku, 2-3 pojna i kisha marrë. Mesazh juaj për fund, lutem. Për shikues e televizionin Festina, në veçanti e emisionit sportiv Festina Sport. Po, atëherë ju përgëzoj edhe njerë për misionin e përcjellës gjarave sportive, sepse kjo sensibilizon sa do pak rinin dhe ngrit vedien edhe të prindërve që sporti është i shëndetshëm, sporti është një mjet për të pas fëmijëri edhe popullat të shëndetshme. Ju përgëzoj dhe ju uroj që të zhvilloheni sa më shumë dhe të përcjellni gjitha sportet e qytetit po edhe ma gjerë, dhe mesazhi im do të ishte që prindërit të mendojnë seriozisht angazhimin e tyne qoftë në klube, po edhe sport rekreativ të bëjnë me fëmijët e tyre, deri sa sportistëve ju kisha kërku të fitojnë mirëbesimin dhe vetëbesimin edhe më të lartë dhe të mundohen të realizojnë andrat dhe të shofin më larkë se kodrat, sepse sportin nuk ka kufi e këtë e kanë dëshmua edhe heroina tona në sportin e gjudës dhe në sportet tjera individuale. Sidomos në ping-pong. Të ndërruar miqë, që ishte krasi e madhe që ishme me jeton në Beqilin, kryetar në Federatës e ping-pongit të Kosovës, se ne ju përshëndesim duke ju uruar ditët dhe gëzimit që atë shumë i meritoni. Faleminderit shumë, miru pashme me herave tjera. Rrit imunitetin, ndihmon në humbjen e peshës dhe ndikon direkt në detoksimin e organizmit tuaj. Uji Miros dhe limoni, kombinim perfekt për trupin tuaj.